17 janar. Mund të gjesh shpresë edhe në mes të pikëllimit. Tani, ne nuk duam, vëllezër, që ju të jeni të paditur rreth atyre që flen, që të mos trishtoheni ashtu si të tjerët që nuk kanë shpresë. Sepse nëse besojmë se Jezusi vdiq dhe u ringjall, kështu edhe Perëndia, ata që fjetën përmes Jezusit, do t'i sjell bashkë me të. 1 Selanikasve 4, 13 deri në 14. Herët avon, do të përballeni me pikëllimin kur një i afërm të largohet nga kjo jetë. Pyetja nuk është nëse do të pikëlloheni. Pyetja është se si do të pikëlloheni. Disa nga Selanikasit ishin të përshtjelluar në lidhje me kthimin e Jezu Krishtit dhe me ringjalljen prej të vdekurish. Ata po shqetësoheshin për shkak se nuk kuptonin. Si duhet të mendonin ata në lidhje me të krishterët e tjerë që kishin vdekur para se të kthehej Jezusi? Ku ishin tani këta të krishterë dhe çfarë do të bëhej me ta? Pali fillon duke u kujtuar besimtarve dallimin mes popullit të Perëndisë dhe pjesës tjetër të njerëzimit, që nuk kanë shpresë. Dikur ishim si gjithë të tjerët. Ne duhet të kujtojmë se ishim në atë kohë pa Krishtin, duke mos pasur shpresë dhe duke qenë të paperëndi në këtë botë. Efesianëve 2:12. Megjithatë, tani jemi shpenguar dhe transformuar. Kemi kaluar nga mungesa e shpresës në shpresë. Ky ndryshim duhet të jetë inkurajim i madh për ne. Është ky besim i gjallë personal që na dallon nga të tjerët. Për më tepër, duke u folur rreth atyre që flen, Pali thekson natyrën e përkohshme të vdekjes për besimtarin. Ajo nuk është gjendje e përhershme. Megjithatë, edhe pse metafora e gjumit na ndihmon të përballemi me atë që do të ndodh trupave tanë në çastin e vdekjes, kjo nuk shpjegon të rësinë e asaj që i ndodh shpirtit. Kjo shprehje nuk synon të përcjell idenë se shpirti është i pavedishëm në periudhën e ndërmjetme mes vdekjes dhe ringjalljes. Jezusi na mësoi qartë se pas vdekjes do të ketë një vetëdijësim të menjëhershëm për lumturinë ose dhimbjen. Shih për shembull Luka 16, 22 deri në 24. Në shkrim është e qartë se vdekja na e çon menjëherë besimtarin në një përjetim më të afërt, më të pasur dhe më të plot të Jezusit. Luka 23, 42 deri në 43 dhe Filipianëve 1, 21 deri në 24. Ky fokus në natyrën e përkohshme të vdekjes ndikon të kuptuarit ton të pikëllimit të krishterë. Për jo besimtarin e pikëlluar, vdekja sjell vetëm vajtimin e zymt të dëshpërimit dhe një zbrazdi të thellë, e cila nuk mund të mbushet nga asnjë ngatërim i dëshirave me realitetin apo nga përdorimi i klisheve. Për besimtarin, ka një pikëllim të vërtet dhe plot lot, por ai duhet të shoqërohet gjithmonë me një psalm nga zëllues shprese, sepse kur Zoti të kthehet, ata që fjetën, ai do t'i sjell bashkë me të. Funerali një të krishteri nuk është koha për të thënë lam të mirë për gjithmonë, por për të thënë shihemi përsëri. Mungesa e njeriu tuaj të dashur është e përkohshme. Ribashkimi do të jetë i përhershëm. Kur pyetjet më të vështira të jetës na tundojnë që të dëshpërohemi, mund të gjejmë ngushëllim, duke e ditur se fjala e Perëndisë është e mjaftueshme për të gjitha gjërat, duke përfshirë edhe të kuptuarit ton për vdekjen. Ruaj në zemër këto vargje dhe nguliti në kujtesën tënde, sepse do të vi dita kur do të duhet të kapesh fort pas tyre. Bëje këtë lutjen tënde. Zot Jezus, më ndihmo të bëhem student i librit, që të mos jetoj më në përshtjellim ose shqetësim, por të mbushem me njohurinë tënde, si dikush që është pjesë e shoqërisë sate, në mënyrë që të mund të jetoj dhe të vajtoj me shpresë.